Mendo momentet që ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme dhe përfito trajtimet mjekësore ambulantore, kujdesi gjatë shtatzanisë dhe lindja, trajtimet mjekësore hospitalore dhe intervenimet kirurgjike. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër. Sigal Unika, Grup Austria. Një ditë e bukur fillon në Hipodrom Kompleks. Me një ambient të manitshëm dhe shërbime të cilësisë të lartë në mjedis të gjelbruar apo edhe një dark romantike afër pishinave. Kënaqësi dhe rehati në 20 dhoma xhumi. Restorant ditor atraktiv me specialitete të ndryshme nga kuzhina vendore dhe internacionale. Adrenalin dhe përjetim të paharruar në fushën e kalrimit dhe fushën e kartingut. Po ashtu, tek ne gjeni sala dasmash dhe parking të mjaftueshëm. Hipodrom Kompleks, vendi juaj i relaksit, jo i stresit. Olive është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standarde dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Olive realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beso në më të mirët. Përshëndetje zonja zotri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit Konak, unë jam Kosovë Gjoci, dhe këtë javë kam një mësafer shumë interesant. Për nga profesioni është piktur, po realisht mund të thëmë që shumicën e jetës ti ja ka kushtu muzikës. Pra është muzikant, është kantautor, këngtar, është pjesë një bendi shumë, një grupi shumë dashur kosovar, cilë të gjithë besoj e njëni, pak kush, ndoshta përveç moshave shumë të reja, mund të mësta kenë dëgjuës të ta njojnë, po të pakten nëse jo ndryshë atërë për mes këngëve tyre, besoj që pak kush është që nuk i nje. Pra është kë Agim Gërguri, frontman ose ai shefi i bendit Fisniket, bendit shumë njohur kosovar, me cilin do diskutojmë shumë qka për historinë dhe rrëfimin jetësor, po thëmë ti, po sigurisht që në gjithë këtë bisedë që do ta kemi bashkë, do të flasim pak edhe për bendin, edhe për ato që ka realisht ka qenë pjesë e jetës e Agimit. Fillimisht, Agim, faleminderit për kohën edhe për hapsinën që na me fol bashkë pak për Agimin, e për Fisniket, e për muzikën, e për shumë çka tjetër. Faleminderit edhe për juve që na ke ftu. Unë jam gjithmonë, më thonë, i përgjigjna gazetarëve, tonë jetën temë dhe i risët, kështu që sarë këmë pas ko, këmë marë dhe në për emisione, jo, dhe dhe intervista, se është pjesë e jonë. Agen, nëse se është problemet të drejtu këshu në njërë, po dojë më këthuj shumë vjetë mas të këtë fëminia Agimit. Po. Si ka qenë fëminia Agimit, edhe që ka kujton aje nga këpëriu? Po, masi që jam piktor, unë me siguri dhe kom lindë me talent prej Zotit për pikturë edhe për muzikë, po ma voni ku marrë vesh. Edhe kom pas fantazin shumë zhvillu me pej i vogël. Kam edhe do vizatime që i kom bakur, i kom pas 4 vjeç, i ka rujt baba, dhe unë i kom ponë ma voni, edhe thejke aji qëtu shifët e vijat që shke vizatu, që të ardhme në kime qenë nëse pikturë ose... Fëminire këmë pasë shumë të ljumë tërë, në njëmë rritë në Prishtinë ku dërëtrimave në altë, edhe jetoj halosot që aty jem djali mahalës, nuk jem i këtyne banesave. Nuk e asfaltit kreta. Në atë mahalës të ojnë, ju jeni të banesave, në jenë atë mahalës, në jenë atë loqit. Se qëre, rruga jonë është thru mas vitit 2000. Dhe më dhe më dhe më dhe më ka qenë baltë.
Që të kena lujt me klikira, me lojnat fëmive, me qelik, me gjdo loj loje që ka pas ma hal, me të ngrëleka i thojmë në ato, zëtë dita që thojnë. I mërë shumë vetë nga i shumë mërë ma hal me fëmive, shkoj shumë mërë shumë shumë bagrema të këjshit, ose qërshijat kërë bëjshin, ose ata vishin të na në bortonin, në qështu me fëmive, në për ma hal, qështu e më rritë, kohën shumë e lumë tën, mini shumë e mirë, shumë me gëzimt, shumë thonë atë një. Po edhe gjithmoni këna gjithë vetit loj, edhe une zakonisht këm pas gjithmoni fantazinë zhvillume këm bo, këm kryu prej kur gjafit diqka. Edhe qashtë të luj shumë, loj, une fëmini shumë e lumë të. Po si fëmi, si ke qenë? Ke qenë i gjallë, ke qenë shërra, të kujtuat shumë a i shërra që ke mujtë me bose, në rritë ku dërtrima, besoj edhe atë ku, konë ka gjatë, svidë për thomë. Shërre kështu, budalakafë, që sëtë po të disë këm bokur. A shërët mesme po, nëse, diqysh, ma shumë kom qeni qitë, në fa mënyrë, por, kur ishë pyti e me organizu ose me bo, diqka atërë... Gjithë ke qenë që i... Po, përmenë ka jo, se u kohën i jashtë të rike. Këna bo, këna pas lojnat ndryshme, ka pas rast edhe kur jena re, shamull, api del këtina, që atërë në kohën, adhin kushë maj furtin ma hall, api del... Vidal fer, diku, ja? Fer, po, që atërë u kohën, qështu, kohënat, edhe jena re, edhe këna lujt bashkë, edhe jena pajtu me një herë, adhin si qështu... Tash, pe krasoj me fëmite sotit, shamull na, i grasha në biciklës, për shumë, dilësha u rrotullësha, u bëjësha lëmë, i qëkyësha këto me bryla, me guj, me tesha, edhe kur, kur kom shku në shpe, qa u bo që u rrashtë aty, edhe në në ramet likja, kërë thëkja se baba, që e bo, kështu u rrëzova që aty, asë dilësha që më konë ka des, ka i thej me eshna me këtë, po një qërtim i vogën edhe na jena rritë, që ashtu, krasim me sot që shirujnë, ku ku fëmija, ku ku mëse prek ato, mëse po, kena prek zilë shka. Atere për para më kujtojnë, kur im kohen shumë shumë i vogën, më kallë dheke nana dhe motra, motra në ka matë ma dhe 4 vjetë. Për para ujtë e ka në zeme një farë, kohen një hekrit, ajo është hekë në rrymë, e kohen hekër me në ze ujnë kusi ose. Im kohen njëri që im kohen shumë i interesumë me ditë me njofë gjithë shka. Edhe më shku më nërë shku më të e hekër, atë shkova, gati më shti i dorën, se ajo kohen në rëzik. Dhe më kam pështu qëto për situata ndryshme që... Dhe më ne kam fëmi i gjallë shumë. I gjallë edhe kureshtarë shumë. Për me njofë, sa në treja, zëtë më. Ale, sot jam qështu. Agem, po pjesa më ndej kur ke fillu më rritë pak, si e kujtonë? Dhe më në kërja ke njësë, po kështë me shpëllam, më ditë pak ma shumë, shkolla fillore. A të kujtonë e qëto ditë e para në shkollë, mas në i shkolla fillore, kërja ke njësë? Fillore, unë e më kondër, tash për fori, për këtë talenti më kondër vizatus më atë mirë në shkollë. Edhe me një rast, kërë i qesha pikturat të profesorit e arsimtari në shkollë fillore, në klasë 8, tha, apo të e bon baba, se edhe baba në piktore këmë. Mërë shumë i nati me të kalëzë drejtë. Edhe, kjo ka qenë vitin 1979. Edhe thash, okej, mirë ma bënë masi vetë me veti, po i kishë një revist në klasë, së diku që i kishë prujshë John Travolta, so a kishë kry filmin Gris. E që dollë fotografime atë jokën e Velkurës, edhe mora pej, ishë në balina, pej kopertinë, thonë. Në fletë, fletorës e vizatova me kemikë. Halo e kam, to e mund me po edhe shikust. E vizatova, mrena një orë, dhe iso omajt një orë edhe një orë tjetër filloj, gjyst, edhe kryva në shkollë, me laps kemikë, do më thonë që aty kur të fillon me vizatu, nuk ka këthim rapa, nëse ga bënë, së më është përshi. Edhe e gjeta profesore në shkova, ja kalëzot është që, thash, baba, se këmë haru me të kalëzot, thash, baba, ma vizatu ishtë të shpej. To me punohë në klasë, me ataj. Se sot me kështyra të vizatim, në me është e përkrymë, është qatë që mirë, sot që për një mosh të ema... Garanti natë aty të... Për natë, për mosh të ema, jo konë, si ku me konë akademi, te pre. Edhe aj më tha, nëse unë e tha isha vetë, ty së kështë asuta në shkollë të mes me jo, po drejta në fakultet të arteve, në akademi, tha, se ki talent të jash zakonë shumë për vizatim. E që aty e kuptoj edhe vërdetoj edhe aj që me të vërtet janë kam talent madhë. Që kem kujtot, ka është i... Masane e është ti në qef, vetë janë qef, adin ato femna, ato shosit e klasë, aty... Adin shenë ato... Po. Edhe në vitin 77, besa e ardhë djali dajës prej Ulqinit, me studiu, Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë, Saferi,
e përshëndes nëse më sheh Pahiri. Edhe mas një vjeti, 70, jo, ai ka ardhë 76 ose 5, ose qatë të gjitha, veshë në 70, 7 e prune gitarën për Julcinit me veti. Ai kështë njësë me... Me mësu. Me mësu. Hera parë që këm po gitarë kështu live, është... Që s'kom qenë në interesu, me këm pos talentin e më shëfë, më rana, po se këm ditu. Edhe unë filluam me mësu prej ti gitarën. Akordet e para, mi ndru shpejt pe i des, në ge, pe i adin, ato këtë sistemi i akordeve të gitarës. Por, unë s'ko mujtë kur më nalë me diçka që ku më ka thonë ti mu mësej, që thonë ku më do është halo ma shumë me ditë diçka, jo veç që ato që apë më thu ti. Të bëllon muzikës që aty ja ke fillu ti pa e ditë se ku ka me qume jo, që ta? Jo, kur asë shiko, unë andrat, në bile më kujtojt me një bised, me një shëtë në shkollë mesme, ta që ki qefë më adin njetë më bëtë ashtë aktor. Andrimet këmë pasë për më shumë si aktor, ama që shkojnë Këtë tjetër ka, a i të kjo në komisar të kemë bo muzikantë, këtë delë para publikut, a i përshuj këtë qasë mirë, këtë përshëndet këtë publiku, se në edhe. A mo që u bonë këtë, a ju bo trektorë, unë u bonë a muzikantë të... Së kërkajtë. Një jude. Edhe që aty fillu, që aty filloj me muzikë, botën e muzikës, unë u shtërëjmë konë fanatikë se ka ndodhë me gitarë, këmë në edhe në 8 nanorë. Por kërë nuk imë bo gitarist, për bi gitarist, më të mirë, shemë, ose gitarist, sa më përcjell vetën edhe me funksionu grupi po. Bo si i ku mësu senët, edhe këto e kom të keshe, ose kur kom arrit pikturë, ose në vizatim, ose në muzikë, diçka, e kom lonë. Edhe në... Ska bo më përshqipë? Am diçka tjetër. Ma... Halo, ma ma tronë. Ma sfiduse. Po. E kur ka ndodhë më nej kë, pëthëm, kë filimi i mledhjes grupit, pëthëm, fisniket, sepse sigurisht do vlasim pak edhe për historikën e emrit e... 79 të nëjshën, në klasë 8, më bëshin gara shkollat e Kosovës, në radioterizon e Prishtinës. I keni me siguri kush është asoj kohë i kujtohen ato garat që u bëshin shkolla me shkollë, shau në artë, në muzikë, në matematikë, në... Në Londrësh. Mu më thiri mësusja, une... Në atë kohë, këmë pësu edhe harmonikën e gojës, instrument dytë, këmë pasë, që edhe ato... Ma prëni një të keqë me lujtë, me mashtru, po une janë njësa mësu mi rasoj për një me. Dhe... E bisha do melodive, më tha mësusja, po merë pjesë ta ngara me shkollë, me një shkollë të pejes. E natë, në shkollë në tonë, ka qenë edhe Remi, ishë antari grupit, që shëk fëminije, edhe Sokolli dhe ku pasë klasë, pi klasës parë. Me Sokolli që më do kërë, në stop kemi qenë bashkë. Edhe, shkum ngara në radio, dhe në televizion, Remi murë pjesë si piktor, edhe ajo është piktor, është autodidakt, shumë i mirë. Dhe ai, ra ai, piktura tina dhe na fitum si shkollë. Unë isha me harmonik, kër ish pjesa pika muzikë, veç unë isha me harmonik goje, se po ta një melodi 2, kurse aja ona tjetër e shkolla ishin këtë me mandolina, 7-8 zonsa dhe asin melodia të mira, unë veç me një, normal që unë e hu pa pike, po Remi e fitoj dhe fitoj shkolla jon, edhe unë me Remi në nësë me bisedu. Na jena njoft figurativisht se ku unë ka një tjetër klas, thash shumë mirë po piktureshe, thash edhe unë jëmë mirë na me piktur, edhe ra lafi, kur erë të une pa gitarën, po thashi 4-5 akorde, thashi ku mësu, ta kom qef shumë me mësu gitarën, thashi një qoje, një se s'kam qysh me të mësu ndryshe, se du me pasë shmi. Te agja e vetë, dikun shkej e gjetë një gitarë, edhe ja nisa me mësu akorde të Remit, me Remin bashkë. Masa ne e pi klasët të shkum vitë parë në shkollë mesme, vitë parë erë dhe Bedriju, që a i mdo këtë ka qenë, a ka qenë zënë e din ku ma arru në tjetër shkollë, po erë, po bënë, unë e Sokolli Bedriju në klasë, Remi një tjetër klasë. Por u bëjshëm bashkë dhe ko mas ko e kënojshim për qef, në klasë, në pushimeve, gjata ose mësë më në një profesora, se normal që së në leshin shumë, po në qatë kohës të lirë që i kishim, edhe fillun, na, ty baj gare, bashkë qatë vitë, 79-ën, në klasë 8, sa isha, mungoj detergenti, është mungesa e parë. Që të përdu me vendallë, po. Në fax është konga e parë që keni boju, po thëmë, e kom shkru, si bend. Po. Që ka ardhë për një arsye, do më thonë, një problem kështu social, shëshënur. Po, atëre, është, do më thonë, landa e parë që mungoj në ishë Jugoslavi, do më thonë, është që unë një kriza ekonomike hera e parë, është që e faxi. Detergent, kush e din, gjenotës tonë e din qële është faxi. Ke hupë si foksim. Po bashkë, ja përshë që shka meta, për jasoj kohë. Edhe,
Në, ka qenë një vetë shërbim aty në mahallën tonë, u bëjke shumë të lovje madhe, njerës ka një mikë putëshen me pulla, me me morë një kilogram, që na dihme si, njëhme si popull i pasër, këna e rujtë pasërtim pa morë parasysh. Edhe kërsh u bëjshin aty, edhe unë e ty e po, i isha noli, kësirësha të lovje madhe, unë si isha me morë, në shesha shpi pa faks, në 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 thekja, këta shku me himën aty me myta, dhe qysh, lufta. Po, tani e gjojsha në mënyrën do shokë, adin që një ruma që të vi masanena, adin ato trikat e kodrës trima. Po. Edhe... E mora shkrua një tekst për faksin. Pshamu, vraponi popull me nëzitim se erë faksin vetë shërbim. Ngut në oma shpejt se hargjohet krejt. Tu e nga grafë mi, në përruk po bojnë kërdi, qa me po të vetë shërbimi të lovia si të filmja. Teren kine mo bëj këtë lovia. I kom bërë një farë, të jekës të dhe është kënejshë në shkollë, janë njësë njërës me pytë që që kam një grupi, apë shana, s'kem një grupa, adin, po kënojmë kësë si shokë, po di kur, kur të lodhin do, adin të të vetë, apë shana, havoja e vranë, qysh, apë shana, havoja e vranë, qieli, havoja. Ho, bëjke, adin, oj, bashkë interesant amën. Po, po atë vetë, motra ishte studiu, fillaj me studiu këta, ose në të edhe, nëse, 7-9, shke, fillem e studiu në gjuhën dhe letërsin Shqipe, ose letërsi e gjuhë e ka pas kja, se e në dy verzione. Mm-hmm. E ka edhe, e gjithë, e kishë prunë një tekst Dritora Gullit. Shumë i mirë, është dy verzione i shkruar për Dritora Gullit, titulohet Gjurma, edhe fletë për dy shokë që e ka ndosht një vajzë në fshatë atje, edhe njën e pëtyjnë të një deli jashtë, shtetet jashtë, më kur këthejet e gjonë këtë mërtume me atë shokun e vetë edhe me fmi. Edhe është shumë tekst i bukur. Edhe kom komponu. Ai komponimi i parë serioz, 79-ën. Djali Dojë që më ka mësuar gitarë ta shumë e bukur shumë me të bashk, i pëlqej kë shumë. Edhe kur çatu në tonim na lind ideja dhe Remi, edhe unë ty bisë du ta formojm grup. I bën tamam. Po. Ku zyrtarës? Thash e formojm për burr, atë bëjmë thash një grup. Edhe por do të më ndrosh asham se me Havaja vrant, edhe pse kom pas parodi tash kjo është serioze. Na kishëm, na i thëshëm shok, nërë me vetë, sërë dëshëm kishëm fat, gjithë shka dhe më provim, kërë shkëshëm, hadë janë gjithëm fati. Me kalimin e kohës, të një erdhë do të shkrijem të venitëm, erdhë teksti tjetër për motrës proza e Naim Frashit, për një pjesë e ndamë është kjo, do të shkrijem të venitëm. Edhe asoj për një gjithë sori, akum bo melodin, edhe ajo bo në hitë në shpi, se halo pa dalë. Masa ne, qatë vetë e kom bo edhe druri takimit, një tekst, po të cilën nune e kom shkru, parin tekst që kom shumë kesh, s'kom ditë me shkru, se kom ditë, se riri, pasë me djetë po më ndajit. Edhe që aty filloj, fillu në kongë më rështu. Po ju nuk i keni obliku atër, kur konë? Jo. Veç vetë? Asë nuk i kena pasë në dërmen, se u konë viti, më thonë 79 të një melodit të parë. Të edhe jetën, Në ishëm veç në shkollë mesme. Të edhe të njëtën, na kontaktun na vërtet, ta në lejmëronu për mes shpalljeve radio, grupet e reja që dojnë mu afirmu, me të lejmëronu në Radio Prishtin. Na priti i Vzi Krasniqi Indiri, që shumë ja dim për nerë, na ka një mushëm, edhe me Edi Bojri, na pa të thirë në televizion. Na me tri gitare, shkum, edhe duar të rëkitin e parë, si grupe këna pas për një zmi e pagarushës. Ajo ishte në zyre, tha ju një grupë i rritë, hajta interpretoni të qka qitu, na, që ato kongë që i këna komponu, që i këmë komponu, i knumë atë, ajo i pëlqyn shumë e një zmi e aplozat të tjertë, edhe tha okej, okay, tha mundi me kalu si grupë, me morë, adin, veç do të mi lejmru tekstet, mi qënë, mi kontrolu, atje, redaktime në radio, me shumë mi lejmru, që ashtu filloj, që ashtu filloj me inqizu kongë të para, me gitarë akustike, se kena fillu me akustike. Ma vonë të nënë, kërë kom, 82-ën, kërë kom bëzë zotrin, e kom paramenu mishtia dhe gitarët elektrike, pak ma është përse popi, dhull pak popi. Po, dhe bëllë, ju si bendin i konë pop me elemente trokut dhe i ridikon. Po, po, që është të e në konë gjë. 82-ën, mandej, ju keni shpërthy si rezultati festivalet, bumit. Bumi, po bumi, ajo ka, hera parë që pëtonim para një publiko shumë të madhë. Se na e në kam shkollë, po. Dilëshme aty, po ato si një
Si, 82-ën morëm pjesë me Shemin e Lirëve, jëmë njofë qysh në atë kohë, për viteve të dhejta, të dhejton. E Lirët kanë qenë të formum. Edhe dy bisedu me to me Shemin, për më Shemin të këmësu shumë, shumë, qysh shkryu teksti, fazoni teksti, qysh bëhat teksti. Edhe unë veç ku morë mësim, tonë kohën, me është ablej, shë Plus asaj edhe të ndëgju Beatles, atë Rolling Stones, atë rock and rollit e aty në viteve. Harmonia aty në pëlqeke dhe unë bo një farë kombinimit muzikës tem që me konë rock and roll dhe pop, por me pas gjithmonë elementet Shqipës më rana. Këto i ka bo maku para neve, ta e konë Deep Purple, me ndëgju me orgulje, me gitarë original Deep Purple, por më jemi rrët e pojota është Shqipë. E që aty është efekti që kanë arritë shumë grupi mak me Akin Misinin që le ka qenë një vokal briljant. E kanë arritë shumë se të falendëru të më dhonë folkut ose folklorit shqiptarët na që i kemë. Jo vesh na, po në atë kohë kërë realizojshë anë në Sarajista, ishë Jugoslavis, ketë rokerat, më të mlajt Jugoslavis, ketë inspirimin e kam pasë njëgë, të ishin njëgë ata se gjithmonë ju ka ordinati me thonë të shqiptarët ose në Kosovë. Edhe këtë eksperimentë, do më thonë, na kena një me folklor shumë pasër. Edhe që aty jëmë bazu, edhe rokun edhe muzikën temë ose popin e këmë bo... E ke lidhë gjithmonë me... Une, në gitare, jëmë... Tash Besimi është gitarist, Besimi është i maj ndishëm në tone, maj butë. Unë jëmë i ashër, edhe në akustikë jëmë pak maj ashër, kur e ekzekutojnë gitare. Edhe që aty është e kombinimi neve dyve që ka pasë një sukses, kështë edhe live këtë nëjë. O, lidhë, të një, kjo e vrashë të akushtimisht, po thonë, me të butën, po dhe, ka gjithë vitën. Që unë jem pak ma ekspresiva, dhe. E si ka qenë ajo ndjenja, agim, kur keni dalë në bëmë? Jini konë grupi ri që keni dalë para shumë para shokët dhe të klasës? Shemi tha, që unë këna punu dhe në organizim, këna ne den 4 të mëngjizit të njitë plakatat, bumit, unë e kam një plakat e për na faka kom bëm festivali pari rock muzikës Kosovës ose Shqiptare. Në atë kohë e mojme anë që i kam fëtu dhe për Shqipënis, po e në verë normal. Nine, Nix muzikën, s'ka nërë grupet, s'di a ka pasë edhe nëse ka pasë, ka qenë kë... Që bëtë amin, Radi, Francesc. Francesc Radi. Edhe generata tyne, ose... Por normal që s'kanë mujtë. Kanë ardhë prej Macedonisë, kanë ardhë Teleksi, Agron Berisha, Tëni, gjurë me tojën tonat të krejtë, tëni. Edhe, ta ti du të më dollë, ju du të më dollë si para grupë, sepse jeni ma tri me moshë edhe sa këni fillu, du më dollë, s'keni një qizime në radio që jë ndollë. Okej, po kur dollëm aty, ka qenë më lojë 4-5.000 njerës. Edhe moj menë që do të shkrijmë kërë e këna kënu, me 4 gitare akustike, me mikrofona, kështu edhe, gjitha e zhurëm që ju bo, të më për një herë një farë qëtësia, si kur Gypsy Kings, atin. Edhe moj men që në shu sola në kam, edhe e këna ka lypë, edhe një herë do të shkrijem, edhe gazetat të nëshkutën e me të madhe këta, jo në fisnike pritet për ty në shumë, edhe një me u pretë, si kur dit që ka u pritë bashkë që shtu, veç ka në shku me të vërtet titujt, i kam edhe ato, mujnë mi po masane edhe shikusë. Këtu, do më thonë, parimi që keni dhejzë, po thomë. Po, qëka ka ndodhë mas nejë se i bje që dikun prej 82-83, mas nejë jo e keni pasë një shkutje? Po, 81-ën u bënë demonstratat. Ka ndodhë, këna morë pjesë demonstratat dhe na, këm po rastet të rana, në qytetë këm po kërë kanë vro, që me revolje gjushin prej autoblindës njerëzë, unë e këna ullë krytë gjushin me revolje. Tëni këm po të ju plagosë dy studentat e shpija mallav, kërë ju mëshë farmerë ka të ketë gjakë mëshën, edhe ajo është së është lojë, u konë shumë serioze. Tëni u bonë një orë policore, u bonë zdi soj avë. Tëni masa soj ushtrej shumë ma shumë, se aktivitetën nuk se u të rashkatë që tojnë krejtë. Situata. Po. Të dhe të treshen, shku më shërbim ushtarak, unë e Bedriu dhe Sokoli, Remi nuk mujti me shku, po mas 6 muje ka shku edhe ajë. So isha unë e shërbim ushtarak tëni. E pa të me qizu kongët edhe dytëna, do të shkrihem, Teuta, Drurit Akimit, tri kongë këna pasves, edhe ato u silëshën e për radio. Po pe këtyne do të shkrihem, janë i se mu lypë ma shumë pi popullit, pi njerëzit. Keni kërkuar dëgjoni, u kohën do emisione, i dhe që ke vëzi Krasniqi edhe Fatmir Bujupi, që është në Anglije, përshëndes edhe ato edhe i në ka suportu, që dhe në kam pështetë shumë në atë kohë, në atër kene emisione.
Edhe e nisën me Bili Mojmen, sa i shanshe me ushtarake, këm pas një tranzistor të vogël, edhe ndëgjesha Kosovën atëre me FM jo, po me AM. E kap ke natën, po. Edhe emisionin kër janë nisë, kër një ndëgjesha. Edhe kër tha, tani, tha, se ata dëgjust kër shkryshin radio, sa atëre me, kam pas me dukën me letra, që shumë kërë, ose kanë thirë me telefon fiksa, po, kanë thonë me në ledzu emnin, jo me në, me thonë 30 vetë, po. Edhe unë e kom dëgju 95 vetë jënë kohën që i ka lypë kohën dhe të shkrijem, e u bo hitë për më njerë. Pa si që u bo hitë ajo, i ka rronë vesh Isa Qosjes televizionit, po... Para se më nga të regu, këtë pjesën me Ison që për mu ka shumë interesant, realisht kur gjatë përdhëm hullumtimit pak më mërë interesant. Po du me ditë të kjo pjesa e kjo viti ushtrisë. Që shka qenë për ty, ku je kohë në ushtarë edhe, që zakonisht këtë njerës të kanë historiat, do të qëditëshme, do interesant, do... A u kohë në shumë veti humbën të talisht? Jo, a din qysh, për mu ka qenë shkolla e madhe, a din nuk bënë me rajtë, do më ka zotë vërtet se, kur jëmë këty të një në pi ushtri, që jëmë këty tjetër njeri. Për pas hekave që kena pas psishike prej shërbimeve mrenshme, sekreta që shëdojnë shërbimeve të ushtrisë, se neve nga kanë morën pyti shumë, për shkak demonstratave, jo kiqen, jo... Në kanë maltretu, po s'po du me hi anena se më zbona sigurata që i kalzoj për ushtri i s'din më nalë. Jo ndo, adin, e unë e hiki, saj, kam pak kohë. Po, kur jom këthi unë për ushtri, pësi që kështë më kohën ma i rritun, ma i pjekun. Edhe do gjese që i bëshin da shok, do shok tjerë, e përshem, ma më zbën ishtu se zbën. U që ditë shama vetën tem, a gjimi a, adin. Gjimi pa pësila. Po, adin, që të shme. Shumë u jom pjekë për mene 14 muje. A ke pas në histori kështu, kujdi, qesharake ose që dheqme... Ushtëria si ushtëri, përsa unë ka qeni piste madhe aty, edhe une... Amro, diçka pi gjepit, a... edhe lypë shan piste, për vjen një Sloven, tha... Qa u bo? Ta shë mund, qa shpet ka punu truni? O, thash, e kom pas në një zinëzirë, thash, për më këput, e kom pas një gitarët vogël dukatit, thash, për mëra, dikun... A bo, tha me lypë, edhe me dimo, thash, lypë, adin. Edhe në ulla pak në atë karrigën që është ato karrigat, ulla e kësërsa ato t'i lipaj. Shkikit, ane. Kut karo, thash, po s'po di, dikun. E tash ven një sërbi, thot atina, qa po bodhët për lipi, thot gërgurit i karo një gitare, e fija e ti një bëshnjak, e vinë, e janë nisë të më bo një 7-8, më që shimë modën, si kur ato pullat kërshkojme, kalamosin në përkësi. Edhe hështë pa kurzët t'i lip, pa kurzët, sen, adhe, po mjen një kolegë, kina pas një parbesim krasnishi, bile ka qenë gjenerat, tha që e në t'i bohë, thash kur që, buna i gore me ta vespu. Tha e normal, thash di, thash vëllojit. Di si e ta thash pungina me që, thash lene, hajti, a si kalcova, që s'ka pas kur që. Po që me vaj, bune këto e njona për qëtyne budalakive tona, ushtrim së njeri shumë, po të mon ko marë shkollë, që të ishim për para, nuk e apë ke qikën, filoni, pa kërë ushtrim, se ba, lahi, ishë shkollë e madhe. Këthejem tash të puna me regjisorin Isa Qosja. Ju keni realizu pëdhëm një videoklip që parimisht mund të konsideru në ashtë një për videoklipeve të para në Kosovë që është bo profesionale. Jo domazëmesh me bendin, po me aktor, me pjesëmarës, me loj, me dronë, me skenar, me... Si ka ndodhë kjo, sepse ju veç që qeni kongë të, shumica e grupit që keni qenë... Po, që ta thashën, ajo, Mur Hov konga do të shkrije, u bohit, që du me që evergreen, edhe kënoj njështë të për lokale, se... Unë isha ushtarë dhe po më vjen një letrë, po ma shumë në remi, po thot, ka thirë Isa Qosja prej Televizionit Prishtinës, po dojnë me bo një klip. Ta shë pasha zotin, unë po këqyri se shkova të kapetani, ta shë, a ka mundësi me më liru, kena grupën e ata, dishë në ushtria, ke që kem. Ata dishë edhe ku kena knu, po të sigurimit, më shumë. Bile një rast, ta, ku e kohë, ta, së mëna mëherë, para se më ardhë ushtorë, ta, shë në Mitrovicë. Të farë Mitrovica, se i thë që në Mitrovica Titus. Unë e ta shë Mitrovicë, atëse, a, ta, ta shë në ditë e Gaboa, mëse, adin, ata të sigurimit të shëmjën konë, ne, se. Jo, i thë shë rëmë, ta shë po provojnë, mu isha me ardhë vim, jo, jo, edhe unë i thëmë kapeton, thë, jo, nuk lehot për këto gjona me, në vjen kes, po, vetëm rast urgent, ose vdekje, ose diska. Thash, umunua edhe përmes komunës një letrë, edhe në vynë, ja, spiti ujta ajo heqë, që thash, remi dhremë, thash, mërë vlonë, temë edhe dikon vlonë atë sokullit, alorin e, thash edhe bën e klipin. Dhe tjetë si klip, ti e aty, kryesore, edhe kam bo këta. Po, unë se këm po kurë edhe zdi, asët,
Me siguri është në arkiva dikon të televizionin. Është klip që punon tamon me skenar, me mënyrë profesionale, ka ndonjë teren edhe kanë me aktore, ka si një famën, që i kanë lujtë, e shështu. Po, mandej prej këthimit për ushtri, sa gjem, ju e keni pas një pauzë, ka pas levizje në bend, ti realisht je këthy ka shkolla pak, Po, qa ka bërë një minket për ju? 84, unë jam këthy për ushtris, ku mojt 14 muj, atë dimin në konë shumë dimin e ashpër, e më e menë që kur komec prej qytetit dhere me shkun kodë të rimave, mu më kanë zborë vetlat më steset bardhë, si kur më konë Sibir, më konë minus 25-6 gradë shkeke. E më e menë, dhe normal që njëri edhe, kur është edhe fëtoftu stjepet fort me levize, me që atë, ka kalua i dimin e erdhë, vera, edhe 85-ën, Sokoli shkoj me punu në Libi. Po, edhe Bedriu shkoj me punu në Gjermani, më zgabosht. Dy antarë në avlargun. Të dhe të pestën unë e duft me inqizu zotria juaj. Se e kësha në sirtarë ma të pitë të ditës, po mas i ke ushtria, kalun do farë demonstratat e, edhin, edhe inqizu më zotria juaj. Të dhe të pestën. E bënëm edhe klipin, është një video që qarkullon është në televizion Prishtinës, të atë 7-ën është dëbaja, mas... Edhe vazhdum, fillum, po në registrova dhe Akademinë e Arteve, të 85-ën. Ta shë isha rritë pak si personalitet, isha vjetru, isha pjek, isha tjetër njeri. Edhe registrova Akademinë, më dokë interesant, diçka e re njëtën temë, se ushtrinë e kështë krymë, dhe më tonë isha i lirë një farë mënyrë me vepru edhe më knasë ma shumë, se s'kisha obligim tash ka ku me shku shtarë, s'ku me shku, se do ikshin, derin dhe mos mujtë me një dorë, me ikpi ushtrisë. E një stovë akademinë, tani pak muzika metë. O, nash. Në të edhe të shtatën, organizeshim rame në atër që kanë herë, të edhe pasë në këna morë pjesë në për gitariada, ka se një gitariada në Palatë Rinisë, Edhe mu më duhe një synthesizerist. Se s'kisha. Këta dy antarët si kisha. Unë isha vesh me Remin. Edhe në shkollë muzike se këmë njofë Besim Gashin. Besim Gashin ka studiu muzike në atë. Unë isha pikturë dhe në unifshë. Në akademi një. Në akademi. Të thash Besimi, thash po më duhet një synthesizerist për me... I kem një dy kongë me interpretu Arta edhe zotria juaj në gitariot. Unë i kisha dy antarët Gilonit, si shtojc. Si zavendësim. Zavendësime, një gitarist dhe një dualist. Daullist. Tupanxhi. E thë frinë, po. Më mirë Tupanxhi. Po dhe daullë i thëmë, po dhe Tupanxhi. Edhe, tha po, tha unë, vë nuk ka problema. Mi shkallëzëm ta se unë e tha edhe se pianon e ka posë si landë të parë. Adhe në që mësojnë, masane landë dytë e ka posë, landën kryesorët vërtet e ka posë hornën Besimi. Edhe ka studiu për hornë, edhe ka magistru. Edhe erdhe, peqë aty të më pëllësej si djali mirë i sjelëshëm, ta shë apërre në grupë, masë jasë, në avynë që përre, edhe si gitarist. Që është të funksionu, më na disa vite këna mojë do koncerte, Që është me zavendësime? Po, tani, në atë kohë, dhe në vitin 92, 93, ose 92, 93, e rejme shkej për Suedi, edhe me të mveqën e Besimi. Edhe në tani e mora Valon Gashin e mora në gitare, edhe Visarin me Tupana. Ka qenë një kohë, Valoni ka qenë 16 vjeqë. Filim kërra o basit, masane i... A i ka evolu në gitarist, po bëshim kombinime, tërni e këm pas Agim Berishin si në dihmes, bas, e valoni me gitarë, ritëm ose solo ose ku, qështu i bëshim do mrami e këna pas, ko gja, kam edhe video qikun ujt, dikun, dheri sa, erdhë 95-ta, kur erdhë 95-ta, shku me një darësëm në thyrën, edhe kë, Na u dufke prapë në sitash që i bjëm popullore, se na këshëm Besimi është gitarën e gitarë. Edhe Besimi e Gjon Erzenin, që është sëtë,
Do ta po vjen një dorë se me kena në Ravec, shkum atje, krytëm, tha, bon me bashkunu me neve, apo rrenë si sin tash, po më radin, edhe u bërëm tre. E nëse më majtë mëra, mjeqë të të ideja verës, kënëshë, unë besimi edhe erzeni, ves tre. Të një ardhë koha, 96-ën, erdhë djoli, dojës, djoli tezës për Ulqinit, të kishë marrë një lokal, atë Olegrën, që është në blosh dvoga, po vini tha me knu. Po vini me knu, se knu janë isa dhe popullore ka pak me knu, bëjshë atmosferë. A po vini, po, që me bota është këshëm klanetist. Duke me plëcu. Po ishë bashkë sezona, kur ishë në zonë, kretë klanetist, atë besimit, apo këshyri, po djeve gjithë fitimin që është sot në grupë. Edhe prej atër më ndej... Edhe pej aty, na shkum në lëqenë në muzikë, mos si në ando, që të sove 25 vjetë aso. Pa, para se me vazhdu të kjo, bëdu më këthy pak të këtu, e përmene atë problemin që keni posë si shqiptarë, përshama me sigurimin në ushtri. Po dhe sa i përket Kongve, a keni posë të lëshë, a kina i rrasë shu interesant përshama për naj tekst, e di diçka që me këtë grushta do t'i thej, jo keni posë, ka posë të gjithmonë këso, dhe me dhonë, rejtje, ose për shkaku i tekstit, ose që ka dosh me thonë me të nëse. 85-ën, në inqizum në grushtat, sohare për mene që kemë kujtojtë Osman Shehu, qëllin shumë e respektoj, dhe ato e ka një kitë kongë për radio, së shkaku i... Politikë. Politikë, për shumë pali dhe më ka do kërën. A i ka posë do kongë fenomenale, shkau mi kujtimit, atë ja ka nëllë hovin atë se sot ka musë më pojtë mega hite Osmani, se shumë i mi, shumë i omen, si këngëtar. Edhe, po, është shkohë në senak tekstet kërë i shkryisha, unë e fillova me shkru tekste, e shkruva zëtëria, Janisa, mu marrë ma seriosisht me tekste. E shkruva grushta do t'i thejë edhe e qova, se e këna pasë për të tyrë me qute shkrimtartë, unë e këm pasë të Rifat Kukaj në Rilindje, në zyre ti, me që mi kontrolu, të një mi që në produksion atje, verdiktin e jepke për tekst Rifati, të një shkike në radio, në radio verdiktin e jepshin kompozitorët Tomor Berisha, Severin Kajtazi, Reshat Randobrova, këta e në konë që i kanë kontrolu grupet kur kanë orë. Edhe me e qova në tekstin, më thire aj, mos një kohë, shkova, tha që kjo grushta do t'i thej, ta shume E është për pak o grushti, adin, se u tutë shikë tani me, o jenë tutë, këzë shumë. Tho është për s'ka lidhe me, se po grushtat, e kone farë... Ritmin, fjollet. Fjollet, të tatë, tatë, adin është... Jo, tha, du të me ndryshu, se... Më do është ta se lejojnë të akto, e bo, aki... Shani be, ti vetësh, adin... Edhe im shëj via, asaj grushtat, e përfun e shkryti Duart, E ta shën e mora dhe po shkën shpeja dhe më nësha me knuqë ato që që vitë që e u konë që e ndroj. Po kërë kënësha Duart, është problemi se une, masani, qatë kohë e kom njësë me kapë senet. Dhe se bashtinglore, kërë përfëndon bashtinglore, fillon me bashtinglore, ndodhë që hupë shkru një akrecik. Ty e knu Duart do t'i thej Duart, Duart të jasë një ati. Edhe u bona nervos të shku rrugës. Po thashtë në qa përbëjt, është përshkëmë në radio për kënej grushtat, për në modhe që i ka rohë i vi. Pa, edhe shkëmë një gjëzum, ka qenë një producent në radio, Marian Vitalic, ka qenë një kroat, shumë njëri mirë, me ka prit mirë gjithë. Shkëmë një gjëzum, ta është jaj produksioni atje, ta është këta redaktorte, që kanë qenë atërë të në konë në për filtra adin, edhe po presë konga s'po delë, s'po editohet në radio eqë. Edhe më thiri Marioni mas një kua dhe aki ne i kongë me në qizut është po. Unë e kësha bo fjallët e qiririt me melodin e Simon Garfunkel, i flejk e shumë në bërë, me dy gitarë, me rejme, veç. Ta dhe shtatë nuk e. Shkun, unë e në qizum kongën, prima vista që thonjë këta muzikë, një mikrofon për tavani të radhës e të tek, gitarët, e kënum, unë krye i mame, unë miksu mirë, Edhe për jam u, thash, në diçka me të pytë, thash, për një kongë e kena, me thash... Së ka delë, diçka. Së ka delë, s'pelëshojnë, thash, s'pelëshojnë. Thash, për patë minëzu, s'u atë kujtohet, që të po, tha. Shkoj atje në sirtar, atje në fjok, e nëzirë atë trakën, e shtinja aty. E nëzirë edhe tekstin. Që aty zaki i kam po, që i kam shu vija këta e... Tha, qa që kjo, thash... Ku është dalimi, pi ka dhe në gjuhën sërbe, thash, grushti edhe dora. Duart, thash, nuk po më flenë diksioni, grushtat po flenë shumë bukur. Ku o dalim, thash, që kjo edhe kjo.
Ai, thë përqito, thë shko përqito. Edhe elshoj, ajt, në jesri të elshoj kohën, kur kur shta, kur që kur. Edhe u kri. Ka njeri kam para prik të do frigave, pa pos... Pa pos nevoj. Po jo, pos... Ti bëne tonën, ajt, dhe të bërtet, tonën ti të rekesh, s'ko nevoj. Pak para se me më thonë ata, unës, edhe konga do të shkrije, më ndalu një ko. Që ka qene Nine Frashit. Veç pëse ka qene poezije Nine Frashit? Nine Frashit i Shqipëris. Pa. Cila kong, e di që pak të nështon, nuk e di sa është e vërtet, që një prej kongve t'juja ka dëpërtu edhe në Shqipënin atë ko. Pa vërse që u konë shumë problem, ka dëpërtu disi. Edhe... Jo, jo, krejt. Radio Kuksi i ka lëshu këto kong. Po, Radio Kuksi unë të zhjumë gotin derin për të gjysës Shqipënis atje. Nështë ta një gjo, po derin Tirana, krejt. Radio Kuksi ka pas kongët e tona. Një në ndër kongët, une mas shumë viteve, mas luftës, të pi në grant me Redon Makashin, këna qenë edhe zdi kusht këtë Shqipënisë, ka qenë një gru, në moshës 50 në atë ku, 50 e... Zotria, a i tha, kjo tha i këfisnik, a fisnik, a ja, a din, tha, ua, tha, zotria ju, a i thash, po, a din mërë tha, ti zotni që këna ngu, tha atë kongë. Tha, u dufke me hullë zonën radio krejt, e me afru veshin të altopalon të aty, që mos me një jashtë, në i kush i sigurimin se hajshëm, para më nëje. Unë u që ditë, qështë ashtë po, zotria, tha, konë ndalum, të atje shoku shoqe. A e ki idejnë a gjemë qështë kanë të shku kanë këtë ju e të Radio Kukse? A e kini që ju, a ka pos, a vishë që i kanë marrë? Po, për siguri, ka pos, atër kontrabandë me kësi senë, së më bashkë mirë, mu kultura... Po, dhe, ajo, mirë, po, po se kene idejnë kështë qështë kanë dërmë? Ja, ja, nuk e di që ku më qenë Kukse, këj kam përmenë njën e tha, këtë kanë këtë tuja, tha, i kanë radi kanë shuta me vite. Vitet në dhejta, si kanë qenë për agimin, po dhe për fisnikët para shumë? Do më dhënë, po thëmaj, rik konsolidimi i grupit po, me antarë të ri dhe mandej... Fillum na me vepru ma shumë, me ushtru, ushtru në këgja mirë, edhe më ramje në për lokale, e nisëm. Tere, 2004 në kërë këna shkeli në Shqipëni, hera para, pestën, asë po divëne, se su interesoj shumë asna, po dhe jo qasë, adin, punesh në për Kosovë, Macedoni, Malëzi, adin, Mulqen atje të erë, kur erë 2005-ta, atje u shliru pak ma shumë, hera por në kanë thirë në Korqë. Dhe më thonë, kur tret ty Korqa, edhe kur tret Shkodra, ty pun t'i ki mirë. Se atje janë dy folet e muzikës Shqipët. Në thire në bar Moska, u thërke. Bile, në atë natë në adhanë një... Këshin marru prej hekrit, hekrit po që shëtojnë asaj... është një metodë që punojnë me gdhenin hekrin e bojnë shkronjë, kështë shkru fisnikët, Moska, pësi dhurat. Edhe ardhën aty gjenotës tonë, ma shëm me gra, me... Duk e interesant, i nërë fisnik të rapar Shqipëni, kështu, tamam, kështu... Edhe shkum... Kënum aty, në pritën shumë mirë, edhe herën e dytë, ma herën në herë Shkodrë. Edhe aty dolin folje, një dentist shumë i njoftë, njështë e kanë ardhë grupi fisnikët, a u bojë madhe. Mas anë e fillon më ramjet aty, mo... Se një nojtë. Agem, po du me ditë, sa i përket kongve, keni pasë shumë hite edhe... Të përmeni edhe, është me përmeni, se njëme në ka adhonë një forës 2007-ën në Top Channel, kur shkum, në këshim bo një emision special për neve, edhe i ekzekutum 15 kongë tona me grupin, kombinu me grupin e Topit. Me muzikantë. Po, edhe i bënë ai Dori, Dori janë Gjoni më duket, mbi jam në kohë, djallë ai komponoj, i bënë aranjmonet, ishte i kongve, u bënë fenomenale, të Alban të Dushin, emision shkum dhe që aty këna shpërthytën edhe ma shumë. Për në edhe... publiku shqiptar, po menon, në Shqipëri? Po, shqiptar, shumë një dhe këto të ne edhe... A, po du me ditë të këto paracite që kemi pasë, sinë kuën, kërë i konë matrinë, vitet e dhejta, mande edhe këto vitet në dhejta, Po përflasë edhe të kjo pjesa këtu që i përmenë e mandej mas vitit 2000, cilë vend është a cila qofta heng ose koncert ose që paka shumë për ty u konë i veçant ose keni pas një pritje kështu të mirë, po nështë edhe keni pas të lashe për shumë, probleme. Qëre, me tregu kështu, Trall janë muzikantë atë Kosovës që kanë mujtë me performu për shumë në Gjirokastër. Kale o sot, unë Sarandë. Ose në Bilisht një katon ofrët Greqis atje. Përnë që s'ka shkel... Pi Kosovë e Bilejo, Shqipënis, po. Kanë mujtë reperat, po, po që kjo... Rrymë. Rrymë e jonja atë popit, ose e populores, valoj një kësë kanë mëri. Na nuk kena lonë vend
Shqipni pa bo mrami, edhe pa nathira edhe pa qenë full. Agen, po sa i përket kongve, cila prej kongve nështë au konë ma problematika me përfundu, dhe mon, ose cilën e ke bo ma shpejti, ose kong. Cilat ka marrë ma shumë ku, ose ka nëj farë historie mrapa, kështu që qofë melodia, qofë teksti, po që e ka pas një farë. Melodin ma shpejt që i këmbo përshamu në historinë e grupit Vesnit ose në kong tona, është dhe të shkrijem, që i këmbo për gjisore. Kër i këmbo atë poemen që i pruni motra. Ka pas, qëre, unë kur shkruje, kam pak problem se zgjati. Kur du me bo mirë, shumë qesë kërë efekti, që thujnë këta, dhe e marrë një flete, shkruje, e hjekje, qesë tjetërën flete, vazhdoj e bëdejnë 10-15-20 faqe fletores për një tekst konge. Pse se unë jepi rëndësi shumë rimave, jepi rëndësi shumë diksionit, jepi rëndësi zanore, ku përfundon zanore, ku sa ka mu zgjatë kjo. Këtë një farloj matematikë, jo në kry temë, kërë shkruj, pse? Se unë kërë e kënoj, ato e menoj që nesër këmë e kënu në ne live, kanë me kënu tjertë kongën temë në ndy live, edhe që kam me kuptu më në tre e para që i bjen me këtu në të trenon, është të dëgjust, me ndëgju kongën, mësë me këthy pej edhe në herë, që shumë kanë duhe dhe mu të disa grupe, tuja ose tonat, kur s'ka qenë mirë në diksiona e dhe otosh me më të shka pa do me thonë që se kuptova. Për qëtore shumë, ja për rëndësi halosët, edhe hupi kohë që t'jo është ajo kohë. Te kënga kur të vjen pleçria, për shumë e këmë shkru refrenin, edhe dy strofa këne e dy poshtë kërka. 6 mujë, më no, ledhesh, ledhesh, gjithë, bënja. Deri sa dikur e shkrua, dullë. A dina është këtë më varët, që për shumë kënga me e kuronin, për 3 dit e këmë shku tekstin, se melodia qësë më pëlqejt që i ka bëhe koroni, so unë e mene u lidha me to... Flen, diska... Si që kjeshtë edhe... Dhe ta është shikulloj teksti i flen kësoj, dhe në qësoj melodie, dhe në dënë. Se du me ditë qka, para pra kështë sikur regjisorët, kur... Këtë njerë i ka në kry këto sene, të një shkrujnë, të një masën e... E qesin... E di që është problem se për ty kongët janë si fëmija. Po... Vesh më sënë vetë cilat pëlqen mësë. Desa, jo s'po thonë cilat pëlqen, se normal të tash, po e thonë... Jo në veçan të se cila është problemi të... Se cila e ka dë vetën. Po kështu që për ty e ka një vlerë për arsujet ndryshme, ma shumë ose ma pak. Jo në veçan të, shumë, do të shkrim është e veçan. Zotri e është e veçan. Shi është e veçan, shumë. Ujku plak është i veçan. Jo në matë veçan të, ma hitë, ma... Për shkak edhe që kanë... Po jo, dalojnë konga për konga, unë në kë që të dikush e ke bo zotëria ju, e përbojmë zotëria ju e dë, si serialet, a e tresin edhe bojmë serial turk, edhe vazhdojmë të rritejt e zoja, dhe nëse a i desa i ploki edhe zonjusha ju e, dhe më bo kësi farë budalakje, jo, se dalojnë ritmi kishte, edhe psi që kishte, gjithë shka dalon në kongë të mija, njona për të dhe, si se dhe historinë vetë, unë e këmë thonë edhe për para një intervista që një kongë e mirë, më nëshme bo film, më nëshme bo roman, për një kongës të mirë, për një tekstin një njore, e këtë qatë njore të du në trusë, vëzhtë me shtinë qatë rrështë. Edhe në qajë është zëtësia kërë e shku në kongë. Kush kanë qenë frimzim për ju, agim, po flasë prej muzikantave botënorë, po qoftë edhe këtu të venit ose i Shqikoslavisë, sepse dhije që roku një Shqikoslavi nuk o kanë keshë, nuk o në mirë i zhvillë. Shumë mirë, kërë është e vërtet, unë e Na unë u informojësha prej Gjëboksit, ka që një reviste i Shqikoslavisë, është përhapë këtë i Gjëboksit, kanë shkru dhe Kroate, Sërbë, të Bëshnjak, të këtë kanë shkru në atë revistë. E kanë bërë një farë reviste i Jugoslave, Gjëboks. Këtë informojët atë muzikës botërore, që ka posë Michael Jacksone, që ka bërë kjo, që ka bërë, këtë në konë atë, edhe në konë reviste ilustrume, edhe për atë kohë konë e punu më shumë bukër. Që kom thonë gjithmonë që i ka mungu Kosovës shumë, i ka mungu një revistë për rock. Po sa asoj, Kosovës i ka mungu një kritik i muzikës rock. Ska pos? Ska pos, së di pëse ska pos. Nana, ta shone duhet me... Sot duhet me konë unë kritik, mu i me konë. Mu i me konë Migjeni, Kilmendi, Naser Zinovci, Shqim. Mu i me konë kritik se na këna kalu një fazë tjetës me rock and roll të Kosovar ose me pop rock. Edhe na mu i nashtash me dit ku qka ka ndodhë. Në tash mu i me shkru. Pse ka kalu në është ta faza rokët, s'ka kalu, po ka pësu transformimet ndryshme.
që to i kanë mungu, dhe më thonë, muzikës, që neve nga kanë mungu shumë, sepse këtë informatët, njerës si kur sot që është Facebook, ose Instagram, ose këtë i morë informatët për aty, që po ndodhe e rej, po del, ata është dhash me dole dhe në revist. Unë, fillimisht, jëmë rritë me Beatlesa. Jo, mas pari, kur jëmë konë Halo Majri, në vitëm 77-72, kur pas shku bova në Shqipëni, ka pru disa ploka gramofoni prej Shqipënis, që është Fitnet Regja, Naile, Oxha, Marie Kroja, Big Ndo, Shqisria Lushi, Pleoda e këngëtore më të mirë në Shqipënis nesme edhe Vaqe Zela ndërko. Janë artistët cilat unë e këmë dëgju në gramofon. Jënë rritë me ta. Jënë rritë me ta dhe ata më kanë eduku. Ta kanë eduku edhe veshën për muzikë. Për muzikë të mirë. Masa në ty u rritë, ti lëshu ka pak flokët, ti u bo Beatles. Ja kam njësë me Beatlesa, me Rolling Stones, me saj kam pas do rifat të mira në rock. Te më mund të Led Zeppelin, Deep Purple, Mark Knopfler, gitaristi, Dire Straits, te i te regje të Bob Marley, dhe i so vdesin në vitin të dhejtë, kur u vrra dhe Gjën Lenoni. Po më ndaj, bështovim rritë, jo unë, po këtë gjenerota jam, kur më ishëm mramje, në për shtëpia ju organizëshëm atër ato ahenzjet, nejat. Qeshin qështë muzike me pip plakës gramofonit, me rock, me bëjke atmosferë, qështojnë arritë dhe rockerat. Tëni, ka qenë kafi që i parë në Prishtinë Gjani që është qelë, edhe aty është, veç rocku është në të gjuhë. Dhe këtë të konë në rock. Mu më dhimet që nuk është... Po konë kulturë. Po konë kulturë, sepse vetëmja rock and rolli, shtetet ma izoluse që në konë botë, Rusia, përshamë ose Kina, rocku ka hi atje, s'ka mujtë me hi asë sija, asë kërkësh, e rocku ka hi. Edhe ka që, ka një farë lajë proteste, në realisht të roku, ka një farë, kështë me thonë, me jume për me protestu, për dhe pishkafit... Mi ngu sënë të kongë të Bob Dylan, që amë e kiti, vishë nga i, sa fjallë tjena aty të cilat... Adin, do i kanë dëshifru mas 40 ditë, u e, qëtu pas ka dosë në thonë qëto, e pas ka thonë qëto, pas e këna ditëna. Adin, ose Bruce Springsteen. E këna në dishka atje, ma vonë, jumër kjo, ka dalë që pas ka thonë. Ka postë politikë në rock. Nuk është puna politikë, është rebelizëm, është... Nuk është një formë protestës për pak në atësit që ofshin ato politike për sociale. O, Gjën Lenoni e këto pisë, që i ko pisë në qesë, që është e kona, me jo konën që kam po për të kam po qatë kongën e ajo këtë botën të një, u përhapë, dhe më thonë është, sen që rinja e kapin, Woodstock, u shanë koncertit më 69 në New York, ajo është me mija njerës, ajo është këtë ujet më të mëhe. Që aty, ajo këtë botën e ka përfshi. Roku, alo, sot ka efekt. Po, dhe mëndë, aty ka ndryshu realisht edhe Amerika dhe Shqebrat. Që shka? Vjetnomi, lupët e kunder luftës, e tërte, që në kona. Po, pikturën, sa je ke kushtu, dhe mëndë, sa je marrë me këtë pjesë, më ndaj me që veç për ka aspekti profesional të e ke kryo akademinë dhe masaj ke pasë dhe specializime ndryshme? Unë jem specializu masaj për konzervim e restaurim pikturës, për me rujtë qatë pikturë që e bënd dikush sin... Ta pa ke marë, si trashe kemi në pejbabës? Pejbabës, po. Se si student të pesën, unë jem kyqë në institut, ku ka punu baba dhe kom punu si bashkëkontori ashtëm, i një mëjshë edhe marsha zanatin e konzervim e restaurimit. Këm punu në gjamit madhe në Prishtinë, këm punu në kishtë sa madrejgjës, restaurimin e freskave, kishtë Prishtinës, që ju djekë masa ne. Këm punu në shumë objekte që u organizeshen për institutit, si student, për me mësue konzervimin e restaurimin. To një shkova në Shqipëni 2007-2009, edhe e mora edhe një certifikim prej UNESCO-s që jam si konzervator restaurus, me, që të në tash me dokument. Me letra. Me letra. Edhe, po pikturën ko maskoje, bëj nëj portret, nëj pejzaj. Ma shumë për qef. Ma shumë për qef, po me interesën se mbut ka është të lullëzu kjo piktura digitale. Ka njës me marë hovë tash. Po punojnë, këm po piktura digitale të që ta mërmenja që është piktur dhe menën që është punu një men në pëllhur, me vaj, vaj është këtë punu me në kompjuter. Me Photoshop, me programet ndryshme.
me labs digital. Ato jam të filluar me eksperimentuar tani. Po, tash kam filluar po I kompozo portret shumë bukur kanë dalë. Me pikturë me, domethënë me vizatim digital dhe pikturë digitale, të cilat tash u bën njoftën për botën. Ja ka nis veç mu rrit se alo, nuk e ka marr krejt kështu. A kem shkurt ndoshta me një përmbledhje, po du me ditë çysh ka qenë për ty këto vitet e rona të Kosovës. 97, 99, 2000. Patrona, si për krejt, njëjtë. U paralizun krejt aktivitetet kulturore, ose që më dihun edhe daljet edhe liria. Dhe në qeni ma bazik I njerit, ata u ashpërsun edhe ma shumë, të më thonë sërbët edhe administrata aty në Kosovë edhe I mshjeni me televizione me... Një me është ranë, një periuda të ranë që kalon njerit për to psichika. Por edhe të forësën një farë. Tjetër nonë, jena bo njerës ma... Ma ndryshe, po kur kalon në për luft, njeri ose forcohet ose dorzohet. Po, fatmirësisht na kem qëndru. Kena qëndru dhe kena morë mësim të mirë, po ka një herë kur pisho do senës sot, po thëmë me këta kanaru që ka në lufta, që ka u boa. I keni bo dikun Tu e marrë prej fillimit, do më të dhejtave, 40 vjetë, më shumë se 40 vjetë në skenë. A e ka nërmen mu pensionu, agimi? Apo dhej sa të mundet, s'ka mundat? Po, a di që oke, nëse mu më shko në zoni, të thejk edhe I smet peja I ndjeri, e kon në përshëndes pune dhe djollin dhe ti visarin e familjen, se e kom njoftë edhe ndjeri në smetin. E thejk I dhej sa të më punen që ki fitë, Se kam në me mund. Edhe doni, thot shpesh. Dhe më dhoni, edhe unë jem që shtu nuk... Unë e kam natural zonin, unë e kurs... 40 vjetë kom knu, kur asë një ditë që më ka shterë zonin. Kur e që... Edhe kom knu qdo natë, një muje gjysë. Po, ma si ma ka dhonë zoti natyra fytin, kom e vazhdu dhe I sot më punan fytin. Kur së më punan kjo, unë e veç e kom pregadit vetën për sanë tjera, për komponime. Te eri sot më rej damari në zemrës, të fundit, që nale, tëk, unë e kom e ka në zëpon të punu të bodi që. Agem, po du, me që jemi ka funi, po du me kalu pak të kjo pjesa pak ma personale. Përveç muzikës edhe pikturës, a ka nëj hobi agimi, diçka që e bon për qef, që I merët, I kushton kohë nështë? Vitëve të dhejtë, në dhejta, ju më përzite këpë start, këmë punu, këmë qef. Këtë të I këmë kalu, dhe që së më bëshim bajatë, dhe që të kalzoha dhe më... Këtë provu gjithë shka? Po. Po shkanë gjithë shka për duore, por jo, ta shtje I më koncentru ma shumë në dy senë në vizatim, në pikturë edhe në muzikë, sidomos muzikë ma shumë, se e kom vrejtë që sa ma shumë hapesh, ma pak punën. Në asë njënë nuk mërinë kur gja. Me bodi që. Kur zvoglohesh një ose dy, atëre më shumë me mëri ma shumë. Edhe përsa ta, se po, më shkanë për duore gjithë shka. Agem, ju jeni familjar, jeni martuar, keni fmi, po kisha dash me ditë, Qysh jeni njofë me zonin tuja? Ka nëjë farë historie interesante, kështu qysh ja ke fitu zemrën, a ke hek heq me bindë që me që ujetën me agimin. Të dhe të katër të isha në shërbim mështarak edhe e mora pushimin si qdo shtori që ta ka ndikun 20 dita. Se atë u njeshe në ditë pune, po edhe qështu në dita, unë o gati një mujë ditë kom qenë postojnë, Slovenije kom kryu, orë në shërbim pushim, thashtë të shpëzdoj që kënë ullë Dhe në autobus dhe I më thu këtë grunë tem. I kina shkëmby 2-3 fjallë edhe më patë në lanë më mbresa, kështu dhe ajo shkëj këtë me konatën e vetë në Ostrosë, unë e shkuva për ullëcin. Edhe... Qysh e gjithë të njësa të refishtë? E tash, që e jo, që e remi, atë ishë me një femën, një shosjet kësoj, po E kjo, femna e rejmit, ose e dashur e ati, e përmeni. A, tha, t'ka përmeni, tha, një asetë se kështë e shku me autobus, tash. Si kur ta qënë di kështë, po ku je... Në alëve pak se... Në alëve pak se... Po më ka zonë emë një kretë, edhe... Thasha, më nëshë mi adhonë, unë nëse më adhonë numërë në shpisë. Si me thire, se fix kena pas pishë 19. Po mëre, e kumë thirë, kena dalë. Në vërtet njerë për me sa jena dalë. Po nere thuj, nere atë shocin e të shto kongë të nere, dhe që vjen njere me mobila, ja, kur si kështë ashtë I merë. Edhe dollëm me një ambulatore
bënëm lavë, amiltora, atëre. Së të lejash me të lumë, dhëmë, klak. E bënëm lavë, e lamë të një takim, me të një hajtë, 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 qështu ka fillu. Dhe qështu përfundu të bashkë. Të edhe të pesë në këna fillu, pitë të pesë jena bashkë. Je konë starë, yllë, në kuptimin e asaj që t'i konë muzikantë, qysh prej Hajde po thëmë pej 82-tësve që ke fillu me qenë i njohën, i pëlqyën pej publikët, a ka pasi që shumë probleme, gjelozije, gjona tila, se sigurisht që ke pasi edhe adhuru se sa Po, po, ka pasi, normal. Po që shjo, është, po du të me qenë, unë e maj që thujnë, me maj që të atë ndorë, se ka pasi raste jo, normal që kusho kjo, kusho ajo, po kanë kalu edhe ato sena, ta është i veç jam bo babgjysh. Njeri du të, kësha dhonë për këshillë e këtyne trive me posë kides, sot po dohën shumë shpejt, unë nuk... Qëto nuk po mëjnë me kuptu. Pse për një fjollë goje, pe prishin martesën, ose pe lojnë një fmi, jetim, ose a jetim e sopja, a jet, asa ne asë këne rritët të një me probleme, a i fmija, a e menojnë të ardhme në tina, dhe më thumë, mani se nuk për një fjollë goje, shqope, ti pak, a i pe, adin, që thujnë, tolerancë në armi veti, dhe, Te i kalohet një probleme e vjenë, dikur plakni edhe ju do këtë që sharake. Së të jem të thonë, adin, në ashtë ta unë jem rritë në tjera ideja, ose tjera, ka për dionë, ju kum ledzu shumë edhe libra për shumë, pi 15 vjetë, kër ledzesha Platoni, Aristoteli dhe ki boba, që po të bim ta, që po ledzëm, po së është për ty dhe ki për mosh të one. Unë knasha se, po të një teri, së i ledzu, kër i kryva Hegela, të këta, thash, këta, ko ka bërlëm, këta s'ku. Për mu. Po, filozofia është si më budalaki e lojt vetë që veshë i hupë kohë njerëzë. Të dash, le bobë se e mura vetë, shka kohë ka dash po këthej në anartë. Po du më thonë, kom hasë, ka edhe librat metodikës edhe ka librat psikologjisë, kom lexu senet që thojnë, te i kaloj ka njerë do sene në heshtje, pa e këtë fjole, ma bre fjole në fundit të parën edhe, po dami, hajde vishkojnë, po mosë, gotë në bre se gjina. Se e jëmë, fmini merë në qafë, jo për diqka. E unë e kom rujtë që ato shumë, kom pas këtës me grunë të edhe pëse kur ka pas aje drejtë, ose unë e kur kom pas drejtë, e kom lonë, së kom adin, e kom te kalu, sepse shkoha i shërën dë sena, u pëtonë edhe të kalëzën. E qëtë në pak kush ka pas drejtë, kush? Po, koha, je pak ko. Sot, halo, kur dikush më bërtatë se me nervozë në fojnë, në veç e këshyri, nuk ja këthej. Te eri sa ajtë këfilët, kur këfilët, thotë më falte se unë e Agim, të mbarë parasysh angazhimin që ke pasë, koncerte, mbromje, neja, gjitha këtu, sa ke mri me qenë babë dhe bashkërti mirë, kështu, sepse aktiviteti jëtë sigurisht që ka bo që ju shpesh me mungu, realisht në shpe, me javë tana, me muj. Po, une, bashkë që edhe po lidhët i falendroj grusë, se ajo i ka marë kretë kompetencat ku urënë si më konë, që në dy vjetë të doshë më redë në Tiranë, vishonë në i vikend, vikendeve, në autobus e Uensha, që atë ku bashkë djali u konë shkollë mes me e kuha kur mundet mu me deviju. Por prapë në kontrole vetë që ka bua, ka bua, që kitë të me konë aty, vigilent. Edhe mungesa, por një të mirë në e kam që kur jëmë Prishtin, kur s'jëmë dikonu, se në shkojmë një na dy dhe këthe jëmë. Zakonisht, këtë grupi jëmë familjarë. Une, gjatë qëndrimit ashtë pandemisa, ose kur s'kemë rami, Unë punoj në institut, dhe i në orën 4 e kamarore, pi 4 vënë direkt në shpi, unë kur s'dalë. Dhe më dhoni, kur kush më në kumëshe, asë një lokal. Fëmive ju kushtosh? Po pra, e kam edhe një patë e mesa tash, su që ako ma begati se, ose më vynë, me një kopalat e dikujnë ati full për filan politikanin, filan që ata sot janë nesër si janë, kush hamami, pëse me folën për ta, vëllo, ty konë më marë me një pa me mesa, më kënos jetën një shpirtin e vetë një. Me që e u ledhë kje punën e familje dhe maherët the që paka shumë shkojnë gjithë shka për dore. Po ka kuzhina dhe këta punte e shpisa, je heq, je rrët. Mihere, kom vetë nonën që shfërguhen votë, më ka kalëzu, u shku dikën në pazar, as di, ta, hajtë bëni do votë, akur ashe, e kom qitë fëlterën, së kom qitë vaj heq, e kom thy votë, u kapën aty, e të nëzina ato ashe, ma kur së kom prejkë, kuzhinë. Dhe mon, qajo së pëtë shkoj ka për dore? Jo, e ta qajo interesant, kur isha unë në 2007 në Shqipni, dullë tre leqe atje, këtu si shardhë hala. Dhe për veti, ato kolegë që i studiojshëm,
Thash, a e koni kush recetën me të sojna, se e hangra unë e një farvene, u farë, seni, meta, u qako ka tri leqe. Tha, po mërë, tha, jo një kolegja, tha, unë e kam, tha, e shkrujtja. Qika, qkjo, qkjo, qkjo. Shkaj unë në të mislim shyri, është një shqitore, shesin krejt këto zarzavate, ka kum latë thata, ka qas gjona, pati gjona thata, qas gjona. Edhe e mora... Materialin. Materialin, e mora këtë krem karameli që është italian, që shumë maj mirë se kë, që po shqitë të naj, shumë maj kuq, maj rrasi. I mora krejt, ishtë i dhe në këmë edhe në shpe, thashtë du mja u marun, ja u mëllëcim. Ata u që dhe në shpe, kur kjo u mëllëcim, kur vozdin me... Thashtë, ja po, e ku maru, si mas recetës, e kom pjek vet, ja kom cita ato tamlat, tre tamlat, e kom cita krem karamelin, të bo që ka që, o, kur e ka në hongër me atjela, mo, kur s'ku maru. E kem pësir karierën e... Thashtë, ne, unë e thëmë, shkoj dite që e kryqë ato, mos më interesana, më du diqka tjetër. Edhe që është e para që ja kom bo në shpi edhe treleqa që s'kishe një asta kur as Kosovë, me Toni Mavon ardhë, 2019 e nëse në treleqa. U bo, u bo. A gem, nështë me këtë omelsinë e fundit që e treguohë për treleqen, kisha dasht me mbyllë këtë bisedën tonë, unë kisha dasht me të falenderu shumë për kohën edhe për gjithë të rrëfime e kujtime që na i sole. Qëre ka material me full... Sigurisht da muaj me nejtë të ndite me full. Po, dy dit me full... Ali që akum propozu një ato që propozim. Mi mosh të tri kamera, kam e mërmonat më ullë me lujtë telefon, vesh mi lëshu. Edhe natë grupit... Me full me bu më. Me full, po tani me hi në post-produksion dhe mi e batu pip se ka aty e të shame sen. Edhe na vesh me full që na ka ndodh. O, për to ke bjen të kesh. Qëfar rasti, sa sen. Se kur jena bashkë, jemi ma ndryshe, kujtojmë një tjetërit. Atë kujtojmë që besoj që shikus të kanë do të kërosë me dhe një që dhe ashtë. Kanë qa me dëgju, unë e di që na muj me nej gatë dhe sigurisht të nuk argjohen, po shpresoj që paka shumë ato kryesoret kemi mri me i përmbledhë. Edhe njerë falimderit, atëre shikus të ndëruar, ishë kjo biseda me Agim Gërgurin, pjestar ose, po thëmë, aj që e ka kryu bendin Fisnikët, e maherët me disa emnet e tjerë, po që tani vazhden tjetë Fisnikët edhe po vazhden me qenë aktiv në skenën muzikore kosovare. Tashme, dini që bisedat tona mund t'i ndisni në të shtatë, në Gazeta Infokus dhe Gazeta Ekspres. E ne do të shihemi javën tjetër me mysafir tjirë. Kisha tashme si dzu rastin që ta falenderoj edhe kafiterin bëhem, që na ka leju këtu hapsinën që na sot me e realizu këtë intervjis me Agimin. E njerë, falimderit Agim, falimderit gjithë juve, miro pafshin, shihem javën tjetër. Në jetë shpesh bëjmë kompromise, por nuk ka kompromis kur bëhet fjalë për sigurimin e shtëpisë. Zgjidhni një nga paketat e Sigal Unika për sigurimin e shtëpisë, mbrojen nga zjarri, tërmeti, rrjedhja e tubacioneve, hyerja e xhamave. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër, Sigal Unika Group Austria. Një ditë e bukur fillon në Hipodrom Kompleks, me një ambient të maniqëm dhe shërbimet u kualitetit të lartë në mjedis të gjelbruar apo edhe një dark romantike afër pishinave. Knaqësi dhe rehati në 20 doma gjumi, restoran ditor atraktiv me specialitetet të ndryshme nga kuzhina vendore dhe internacionale. Adrenalin dhe përjetim të paharruar në fushën e kalrimin dhe fushën e kartingut. Po ashtu, tek ne gjeni sala dasmash dhe parking të mjaftushëm. Hipodrom Kompleks, vendi juaj i relaksit, jo i stresit. All
Live është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standarde dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Live mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Live realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beson në më të mirët.